Sigurisht që gazetarët e redaksisë së ABC-s kanë qenë në vendin e ngjarjes, janë munduar të kuptojnë pak a shumë dinamikën e një ngjarje të tillë makabre, po kështu. ABC ka siguruar edhe dosjen hetimore ndaj autorit të vrasjes së 8-vjeçarit, rezulton se ai ka qenë i dënuar me 4 vite burg vite përpara për pengmarrjen e një 16-vjeçare, një krimi ndodhur që në vitin 2006 në një farë mënyrë. Kjo është arsyeja pse krimi I një dite më parë konsiderohet këtë herë si një krim I paralajmëruar. Në këtë ngjarje, Jati dhe Xhaxhai Mateos kanë qenë madje protagonist në pengmarrjen e adoleshentes në pozicione të ndryshme, por gjithsesi Xhensila Kodra, gazetarja e ABC-s që kanë qenë në vendin e ngjarjes, është e ftuara ime e parë në këtë mbrëmje në radar. Mirëmbrëma Xhensila, mirë se erdhe. Ke qenë në vend ngjarje, ke qenë në fshat, ke takuar banorët, ke parë pak a shumë atmosferën. Nuk ka nevojë të të pyes se si ka qenë atmosfera, duket që është një atmosferë rëndë çdo kush duhet të ketë qenë tronditur nga banorët e këtij fshati, po më thuaj çfarë të bëri më shumë përshtypje, përveç të gjitha detajeve të kësaj ngjarje makabre që në këto 24 orë janë përcjellë në media. Në fakt, Jonida, kjo është një ngjarje që vërtet nuk ka nevojë për shumë fjalë, një krim makabër që I mori jetën në mënyrë të pabezë, mund të themi, por e paralajmëruar një fëmijë vetëm 8 vjeç I papajshëm, që sapo kishte mësuar se çfarë ishin dhe lodrat që ai donte më së shumti kryesisht bicikleta. Në fakt ajo që mua më vuri pikpyetjet e mia në momentin që në momentet e parë që kam shkuar në Fier, në fshatin Graçalli, ajo që më bëri përshtypje ishte banesat që ishin kaq pranë njëra tjetrës, 3-4 banesa të protagonistëve në këtë ngjarje. Sa I madh është fshati Graçalli? Ishte një fshat jo shumë I madh mund të themi, por që kishte shumë banor. Banor që ajo që të vbinte në sy që në momentet e para, mikpritja që ata kishin qoftë edhe me njëri tjetrin apo edhe me ne si media. Por pikpyetjet e mia ishin për mënyrën se si ndonjë prej këtyre banorëve edhe zona kur ndodhi, vendi ku ndodhi kjo ngjarje, banesat e dy protagonistëve të dyja familjeve ishin shumë pranë njëra tjetrës dhe një zonë dhe rruga kryesore ku jetonin ishte tejet e populluar mund themi me banesa dhe kjo më bën të përshtypje se si një nga këta banor nëse familjarët në mes të ditës ka arritur ta kryej gjithë krimin. Pikërisht ka qenë paradite, ende nuk është I përcaktuar dhe I mirë organizuar mund themi nga ana e grupit hetimor për sa I përket I provuar, edhe provuar po ashtu orarit. Pjesa e orarit se kur ka ndodhur fiks, por paraprakisht dyshohet nga ora 8, kur nëna e 8-vjeçarit e Mateos ka pohuar se ka dalë nga banesa, por në fakt dyshohet se kjo ngjarje mund të ketë ndodhur rreth orës 10 apo 10:00. Fëmia është nisur për në shkollë. Në fakt fëmia nuk është nisur për në shkollë, mësimi I tij do të ishte gjatë mesditës. Ai ka pasur ka dhe një vëlla tjetër, në fakt 14 vjeç, është vllai më I madh I Mateos, janë vetëm dy vëllezër në fakt. Por nuk ka shkuar dhe të paktën si pas të afërmve, nuk do të shkonte në shkollë ditën e djeshme me arsyetimin dhe sepse tashmë e provuar në fakt edhe për hetuesit se vëllai I tij ishte me temperaturë dhe ishte smur. Vllai ka qenë në shtëpi. Kanë qenë të prindrit kanë qenë në shtëpi. Prindrit kanë qenë në punë dhe në momentin që po, në momentin që nëna e Mateos është kthyer në banesë, ka parë që djali nuk ishte kthyer dhe më njëherë ka lajmëruar policin. Por nuk ishte kthyer nga ku? Domethënë ku mendonte nëna që do të ishte fëmia? Nëna mendonte se ishte në shkollë. Dhe në momentin e parë që nuk e ka parë, por ka parë çantën dhe të gjitha sendet e shkollës në shtëpi, ka menduar që mund të jetë larguar te shokët. Ka shkuar dhe te shokët, nuk është gjendur në asnjë vend. Ndërsa pak para se gjatë kohës mund të themi që mendohej se mund të ketë ndodhur kjo ngjarje rëndë, vëllai I Mateos ka shkuar deri në portën kryesore të Klodianit, Klodian Çelamanit, por nuk është futur brenda ambienteve të dhomës. Nuk mund ta quajmë as banes në fakt për aq kohë. Po nuk ka vënë re gjë. Nuk ka vënë re gjë. Dhe nuk ka pasur mundësi të thërrasi apo të kërkojë të vllain. Jo, të paktën për shkak sigurisht që për shkak edhe të gjendjes së rënduar që ai ndodhej edhe për shkak të situatës së humbjes vllait, nuk është mundur akoma një dëshmi e plot e familjarëve. Shiko, e kemi parasysh nga pamjet se si ka qenë ndërtuar kjo lagje, nëse do ta konsiderojmë të tillë, ku kanë qenë shtëpitë e viktimës, shtëpia e autorit, duket që ngjitur me shtëpinë e autorit është shtëpia e Xhaxhait të viktimës. Çfarë kush ka qenë tjetër fqinj
me autorin dhe a ka pasur reze vështrimi komshiu tjetër apo fqinji tjetër në ato borë ku ka ndodhur krimi, si ka mundësi që askush nuk e ka vënë re? Jonida, në fakt lagja ku ndodhi edhe dy banesat e të dyja familjeve, si Çalamanit i cili prej vitesh jetonte i vetëm për shkak të ndarjes së prindërve të tyre, më pas babai i tij kishte ndruar jetë, por edhe vllai i tij në Greqi ndodhi në burg. Ndërsa ajo ma në fakt ndodhej në dhe është martuar në Maqedoni. Në krahun tjetër, banesat mes dy familjeve, Vasiu dhe Çalamani, ishin përballë njëra tjetrës në një largësi jo më shumë se sa 40 apo 50 metra. Dhe komplet pjesa zonës aty ishin mund të themi kushërinj me njëri tjetrën. Kjo bënte edhe një nga arsyet kryesore që policia vijonte të ishte gjatë gjithë ditës, madje edhe momente që ne flasim, vijonte jetë ende aty për shkak të ndonjë përplasje të mundshme që mund të ketë mes të dyja fiseve. Po ashtu, shtëpia në fakt, banesa ngjitur me atë të autorit, unë mund të flasë edhe me zonjën e shtëpis, ka pohuar, aty ishte e vetëmja zonë, mund të themi që mund të kishte edhe fushpamjen totale të momentit që mund të jetë parë nga një person për të deklaruar diçka për punonjësit e policisë, por në fakt zonja pohoi se nuk ka qenë në banesë gjatë paradites që mendohet se ka ndodhur ngjarja. Por pikpyetjet e mia në fakt në lidhje me ato çfarë un pash aty, se çfarë mund të ndodhi mes këtyre banorëve në një zonë aq të vogël, mund të themi, dhe në një lagje ku janë të gjithë thuajse kushërinë dhe të afërm dhe shumë të njohur, sepse janë vendalina atë zonë me njëri tjetrin. Nga 2006-ta, ngjarjet rrotullohen midis katër shtëpive. Nga 2006-ta mes këtyre katër shtëpive. Por ndërkohë ajo që mua më bënte më shumë përshtypje është që edhe nëse ndonjë prej këtyre banorëve mund ta ketë parë skenën horror, mund të themi, është e pa tolerueshme apo e pa pranueshme mënyra se si nuk kanë folur për hetuesit. Pse dyshon që kanë parë diçka dhe mund të mos kenë folur? Ka ndodhur kjo në 2006, ne kemi siguruar dosjen dhe nga dosja, për t'ua bërë me dije dhe teleshikuesve, ka disa detaje që tregojnë që edhe babai Mateos ka qenë, po themi, një person që ka dyshuar për ngjarjen ku është rrëmbyer. Të paktën kjo ka qenë akuza që është ngritur nga prokuroria për vajzën 16 vjeçare që ka qenë po banuese këtij fshati edhe kësaj zone. Ndërkohë xhaxhaji Mateos ka qenë po kështu bashkfajtor bashkë me Klodian Çalamanin në rrëmbimin. Megjithatë duket qartë nga dëshmi të paktën të babait të Mateos që nga ngjarja apo nga çfarë ka ndodhur në realitet, në mënyrën se si ajo është dëshmuar edhe nga dëshmitarët, ka një lloj relativizimi të situatës. Aty faremir mund të kishte edhe një akuzë për përdhunim apo për tentativë për përdhunim, një akuzë e cila nuk është ngritur. Të gjithë banorët janë munduar ta zvoglojnë situatën për të ruajtur njëri tjetrin. Është e vërtetë kjo gjë? Përveç paktën me aq sa ne kemi mundur të lexojmë dhe të shquajmë nga të gjitha thëniet, nga të gjitha dëshmit që janë marrë në këtë dosje, mes tyre dhe babai Mateos, fëmijës 8 vjeçar Voglushit Mateo, por në fakt, nëse do të shohim në këtë deklarat, thuhet se nëpërmjet ndërhyrjes të shtetasit, i cili është babai i Mateos dhe vëllai i Florianit, një prej personave të autuar, të dyshuar të kësaj ngjarje, e dëmtuara ka arritur të shpëtoj nga duar të pandehurit K, i cili është edhe Klodiani, i cili e mban të shtrënguar atë nga bluza duke ja lënë bluzat në dorë dhe është larguar me vrap në shtëpi. Në fakt, kjo është një dëshmi paraprake që është dhënë në ambientet e policisë në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje. Atëherë, si ka ndodhur fillimisht kjo ngjarje, Nida? Gjithçka mund të kishte ndodhur në një vepër penale e kryer në bashkëpunim. Çka do të thotë në tre persona të përfshirë apo më shumë. Dhe në këtë rast kanë qenë të paktën tre persona të përfshirë. Që janë? Klodian Çalamani, autori i ngjarjes së tanishme, xhaxhaji Mateos. Xhaxhaji Mateos Floriani dhe motra e Klodianit. Motra e Klodianit. Por në fakt motra e Klodianit ka dalë e larë, mund të themi, nga kjo histori, për aq kohë sa nuk ka pasur as ndjekje penale dhe as një procedim penal ndaj kësaj vajze. Vajza ka qenë karremi dhe personi kyç, mund të themi, që ka futur në kurth vajzën 16 vjeçare. Motra e Klodianit. Ajo i ka thënë vajzës se duhet të shkonte deri në dyqan dhe të blinte disa ushqime dhe sende të tjera për fëmijën e saj. Por në momentin që 16 vjeçarja i ka thënë që ishte me këpucët e babait, nuk mund të shkonte sepse dyqani ishte disa metra dhe një rrugicë më tutje. Po, motra e Klodianit i ka thënë do të shkojmë tek shtëpia
ime dhe unë do të jap shapkat e mia. Në momentin që ka shkuar aty, sipas dëshmi. Sigurisht, është futur në shtëpi. Fillimisht është futur me argumentin se nuk ndihej mirë dhe do të merrte një gotuj. Por më pas, ajo që vihet të re në dosje është se të dy personat, të dy protagonistët, si Klodiani, ashtu edhe Floriani, kam pas një pëlqim ndaj vajzës 16 vjeçare. Edhe momentin, jo vetëm pëlqim, por në një farë mënyrë, siç tregohet paktën nga ngjarje, e kanë përndjekur për një kohë. Po, kanë shkuar në gjimnazin e Fierit, aty ku studion të vajza 16 vjeçare. Floriani ka kërkuar gjatë gjithë kohës, edhe pse fshqin, banesat i kanë ngjitur me njëra tjetrën. I ndan vetëm një mur rrethues e Florianit me vajzën që është tentuar, për mua sigurisht që është tentuar të abuzohet me këtë vajzë. Por që zyrtarisht në dosjen e prokurorisë, duket sikur kjo gjë është mbuluar nga prokurori dhe nga gjyqtari çështjes. Ka një korrupsion në këtë çështje në mënyrën se si ajo është. Nuk mund ta themi ne. Është referuar në fund për para drejtësisë dhe si pastaj drejtësia e ka përmbyllur. Në fakt, Jonida, unë nuk mund të them se ka diçka korruptive në këtë gjë. Kur them korruptive, do të thonë jo domosdoshmërisht dhënie marrje rishpeti, po, se këtë se kemi të provuar. Por për aq kosa dhe vet avokatët mbrojtës që në momentet e para dhe në sallën e gjyqit, ku në sallën e gjyqit është vetëm është lexuar dëshmia e babait Mateos, nuk ka qenë person prezent. Çka do të thotë që në momentet e para të kësaj dosje, të kësaj ngjarje, babai Mateos ka pohuar se ka mundur t'i shpëtoj vajzën nga duart të dy personave, vllajt të tij edhe Klodianit. Por ndërkohë në sallën e gjyqit, gjatë kohës që bëhej çështja në shqyrtim, ku në fakt Floriani ka është dënuar dhe është gjykuar në mungesë pasi ndodhej në Greqi. Ndërsa është dënuar në fakt me 4 vite heqje lirie për akuzën e pengmarrjes, por nëse në këtë dosje dhe motra e Klodianit do të ishte pjesë e kësaj dosje, atëherë akuza do të shkonte jo deri në 3 vite, por minimumi që do të ishte të 7 deri në 7 vite do të shkonte kjo akuzë. Deri në 7 vite me çfarë akuze? Vetëm për sa i përket rëmbimit, heqjes së palishme të lirisë. Nëse do të kryer në bashkëpunim. E kryer në bashkëpunim do të çonte deri në 7 vite dhe jo 4 vite saç është dënuar nga gjykata. Por nëse do të ishte marrë parasysh përdhunimi apo tentativa për përdhunim. Nëse do të shkonte akuza për tentativë përdhunimi, do të shkonte deri në 15 vite heqje lirie. 15 vite heqje lirie për Klodian Çalamanin që kësaj radhe është autori i ngjarjes makabre dhe marrjes së jetës së 8 vjeçarit. Ke parë diçka tjetër ose të paktën çfarë pritet nga ekspertiza për trupin e të miturit? A ka dyshime për ushtrim dhune? Po, sigurisht, në fakt unë doja të ndalesha pak edhe tek pjesa mënyra se si janë zbutur, mund të themi, dëshmitë e njëra tjetrës. Fillimisht babai Mateos, i cili ka pohuar se kanë qenë të dy protagonistë dhe më pas në sallën e gjyqit nuk ka qenë prezent, por vetëm është lexuar dëshmia e tij që thuhej, aty nuk ka qenë prezent Klodiani, por ka qenë vetëm vëllai i tij, Floriani, dhe ka dashur t'ia heqë nga duart me argumentin se vetëm po e gjuante me një shpull. Madje edhe thënjet e avokatit që në krye të herës kanë qenë që shiheni këtë histori dhe këtë ngjarje si një rrahje, jo si një pengmarrje apo abuzim. Avokati i 16 vjeçares. Jo, avokati i të pandehurve. Janë në dosje dëshmitë plota edhe të nënës së vajzës 16 vjeçare, po ndërkohë po ashtu në dosje thuhet se dyshimi fillimisht për tentativën e përdhunimit ka qenë për shkak edhe të mënyrës se si vajza ka dalë nga banesa, gjysma e zhveshur, dhe pjesa tjetër mbi dyshimet që bluzat sipas vajzës fillimisht, por edhe dëshmive të tjera janë hequr dhe babai të Mateos janë hequr në momentin që të dy autorët i kanë kaptuar atë ta tërheqin dhe ajo ka lëvizur dhe i ka lënë bluzat në dorë. E kuptoj. Ndërsa mënyra se si është shprehur ajo e përndjekjes, mund të themi, ndaj vajzës, në momentin që 16 vjeçari është futur në banesë, motra e Klodianit i ka thënë këto janë letrat për ta mbajtur sa më gjatë deri në momentin që do të futeshin dy djemt në banesë. Këto janë letrat që Klodiani ka shkruar disa letra dashurie për ty. Ndërsa për sa i përket dyshimeve të policisë, në fakt Jonida tashmë nuk ka ende një përgjigje përfundimtare, mund të themi, nga ekspertizës mjekologjore, nga mjekët e spitalit të Fierit. Fillimisht është nxjerr vetëm një ekspertizë paraprake, ajo që ka vërtetuar
dhunën që është ushtruar dhe mënyrën se si ka ndëruar jetë Voglushi, Mateo 8 vjeçar, që është shëlluar dy herë me sende të forta, konkretisht kazmë pas koke, por dyshimet e policisë dhe të prokurorisë janë nëse ka pasur apo jo një abuzim seksual. Edhe abuzimi seksual është një dyshim i mundshëm për momentin. Është një dyshim, por nuk është një gjë apo një veprim i faktuar nga ana e grupit hetimor. E kuptoj. Gjithsesi, kjo është një ngjarje shumë trondise, çdo detaj mbi të do ta rëndonte edhe më shumë psikologjinë e çdo njeriu që e dëgjon dhe është përfshirë domosdoshmërisht, është e pamundur të rish i distancuar nga një ngjarje e tillë, si mos emocionalisht, por ne do të shohim hap pas hapi, ditë pas dite, edhe ekspertizën që do dalë nga policia, apo edhe në qoftë se realisht do të ngrihet një këtë herë një alarm për të mos pasur më ngjarje të tilla që janë të paralajmëruara dhe mund të parandalohen që të përfundojnë në mënyrën më tragjike të mundshëm. Të falenderoj, Xhensila.